Natyrisht më vjen keq kur lexoj njerëz me zë të fortë në mjedisin publik që me thënë drejtë nuk e fshehin dot se edhe ju vjen mirë për këtë që ndodhi. Dhe me njëherë vrapojnë të flasin për pafajsinë e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Për çfarë po flasin? Për çfarë po flasin? Kush mund të flasë? Dhe pse duhet flasë? Për pastërtinë dhe pafajsinë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ku këtu flitet konkretisht. Dhe në të gjithë këto procese flitet konkretisht. Për ata pa cilët sot Kosova s'do kishte jo luksin që të zihej kur do bëhet zgjedhjet dhe kushdo qeveris, po do vazhdonte të kishte mbi kokë ushedisëk. Unë nuk flas për pastërtinë dhe për pafajsinë e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ajo është e vetkuptueshme, është natyrale. Dhe nëse flas për të, kam frikë se me drejtë shumë kush do thotë po i shmanget asaj për cilën në fakt duhet folur. Ashtu si kundër, do a bëj shumë të qartë. Nuk kam fare të ndimin dhe jo më pastaj të kem dëshirën të flasë kundër çfarëdo hetimi të mundshëm, për çfarëdo krimi të kryer në emër të ÇK-së. Sepse dhe kjo do të ishte e pa drejtë deri në pa kuptueshmëri. Thelbi nuk është fare këtu, thelbi është diku tjetër. Për sa më takon dhe mendoj për sa na takon të gjithëve si shqiptarë. Thelbi është që Kosova ka dhënë një shembull aq të veçantë sa përpiquni ta gjeni. Unë nuk e kam gjetur, por nuk jam mjaftueshmërisht i ditur dhe i lexuar. Përpiqni ta gjeni në cilin do vend tjetër që ka kaluar në një eksperiencë të gjashme për gatishmërinë në marrëdhëniet me drejtësinë ndërkombëtare. Ma gjeni dhe ma tregoni. Dhe lexon fletrufen dhe thua, o Zot, për çfarë flitet? Lajmërohet një proces i drejtë gjysor, ndërkombëtarisht, apo thjesht dhe vetëm dhunohet publikisht e drejta. E pas kanë parë përpjekjen e thashit dhe të veselit për të mos e lejuar këtë gjykatë. Unë jam dëshmitar, jo dëshmitar mediatik, as dëshmitar si të gjithë tjerët. Jam një dëshmitar okular, fizik, me sy dhe me vesh, dhe me gojë, së bashku me Hashim Thaçin, Isa Mustafën, dhe të tjerë, kur është folur për domosdoshmërinë e votimit të kësaj instance dhe faktikisht vullneti i tyre ka qenë i plot dhe i vetmi shqetësimi i tyre ka qenë si të bindin të gjithë grupet, pasi sigurisht që çdo lloj mosbindje do të bindemi ta, siç me sa duket fatkeqësisht kujtohet ende sot. Por, ajo që ka rëndësi shumë të thuhet, është se qysh prej fillimit, 21 vjet, drejtësia ndërkombëtare në Kosovë ka hetuar thellësisht, gjërësisht, largësisht, çdo bëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Unë jam dëshmitar, edhe njëherë, jo si të gjithë tjerë, po për shkak detyrës, se ç'është bërë dhe se si është marrë pjesë me vullnet të plot, duke vënë në dispozicion të gjitha për të gjetur atë shpinë e verdhë
të Edgar Allan Poe's, e cila nuk ekziston. Shumë thjesht, nuk ekziston. Të paktën deri më sot nuk ka asnjë provë të ekzistencës saj, dhe këtë nuk e them unë, sepse nuk jam pjesë e hetimeve. S'kam qenë ndonjëherë, po e thonë gjitha institucionet shqiptare ose ndërkombëtare që kanë marrë pjesë në atë kërkim të gjatë pas leximit të raportit të Edgar Allan Poe's. Dhe nuk është përshtype personale, nuk është as pohim i rastishëm sepse ju solla dy raste. Por është realitet institucional i dokumentuar në miliona faqe, fashikuish, hetimor dhe gjyqësor. Qysh prej qershorit të 99-s, kur tanket e NATO-s u futën në Kosovë, në ditën e madhe, krimet e luftës në Kosovë janë hetuar nga drejtësia e inimikut, në varësinë e drejtë për drejtë të Organizatës Kombëtare Bashkuara, nga drejtësia e ULEX-it, në varësinë e drejtë për drejtë Bashkimit Evropian, nga drejtësia e Tribunalit Hagës, si një mekanizëm i posaçëm ndërkombëtar për gjenjes për hetimin e krimeve të luftës në Jugosllavi, nga gjykatat e përzierë, panel vendor dhe ndërkombëtar në Kosovë, dhe në fund dhe nga vetë gjykata e Kosovës,